Laptopin shkollë, halo, fëmija mësojnë tabelë zez me shkum. S'është Apo kupton? S'është ashtu komunë Prishtinë s'ke tabela digjitale ke. Apo s'është Kosova Po direkt i Prishtinës, do të thonë general. Profesor Ti e ki degraduar komplet. Mos arsimi në Kosovë. Totalisht është arsimi i degraduar. Mos por edhe profesorat nuk e plotësojnë kushtet minimale për me dhënë mësim. A kupton ti ajo? Ja, ja. Ti tash krejt je tu dojnë. Je tu i shti krejt me një thes, nuk shtin ashtu. Jo, na po folim për mesataren, se ka individ në shkollat po, mesme. Edhe fillore që Vetëm profesoreshën të lutem, profesoreshë, është shumë e rëndësishme opinioni juaj në këtë debat. Po patjetër, doshta pak më inkuadru, sepse realisht unë i respektoj mendimet e gjithsecilit, gjithsecili e ka mendimin e vet. Profesoreshë, ti mas pari kur thove, jem të shkelqyer se ju profesorët e keni një farë vetie shumë të keqe si prind jeni pak, jeni shumë subjektiv ndaj nxënësave dhe ndaj Pa i kur si edukojnë shpi tani do të më bëhet prind. Ju, një, ju doni me qenë objektiv. Për momentin, cilësia e arsimit në Kosovë është e tmerrshme. Është shqetësuese. Tu ja fillu prej ministrisë atje që e udhëheq dikush që ty ben nuk e di a din me shkru mirë ajo në gjuhën shqipe. Jo, le, e, a? nuk mund me fy kërkon që jo, je tu kalu në ofendime. Jo, shiko. Jo, nuk mundesh me fy kërkon që s'është pjesë e arsimit ka degradu. Po okej, po pjesë e studios nuk është. Arsimi Kosovës. E çoj, e çoj. Unë nala jo. Jo, Lëvizja Vetëvendosja i kryetari i Gjilanit është Lëvizjes. A kemi profesorin e regjia? Pa pagesë. Shiko. E lidhim pak. Nëse duhet me pas pak respekt që më jep hapësirë profesoreshës. Po, se këtë e mor fjalën. Po unë në rregull jemi me këtë punë. Problemi është që unë po të kallzoj që fokusi, fokusi Lorik ka shku tjetër kah. Fokusi ka shku e kemi profesoreshën te pamja, te dukja. Po, po atë e tha edhe profesori.